Parkut të Korçës do t'i shtohen disa gurë me lartësi mbi 2 metra dhe me peshë 2 tonë, të cilat do të gdhenden nga artistë nga gjithë bota. Një gjë e tillë do të bëhet në kuadër të simpoziumit të pestë ndërkombëtar Skulpturat e Parkut. Simpoziumi i çelur me 30 gusht do të vazhdojë deri në datën 10 shtator dhe ka si qëllim bashkimin artistëve për ngritjen e Muzeut të Artit Bashkëkohor. Skulptorët do të gdhendin gurin në sy të publikut korçar, por edhe të vizitorëve, duke i dhuruar Parkut të Korçës një copës histori nga vendet që vijnë. Këtë vit këtij aktiviteti i bashkohet Greqia dhe Hungaria. Unë do të doja që nëpërmjet skulpturave të mia të shfaq komunikimi midis njerëzve, lidhjes midis njerëzve dhe popujve, sidomos mes dy popujve tona. Jep mesazhin e socializmit dhe komunizmit më të mirë mes njerëzve. Për herë të parë ky simpozium ka gjetur mbështetjen e Ministrisë së Kulturës. Sa ajo çka vjen në qytetin ton ka shumë vlera, jo vetëm artistike, por edhe historike, për shkak të faktit që ne na vijnë shumë skulptor nga gjithë bota në qytet dhe veprat që punojnë ata sjellin diçka që ka të bëjë me historinë e vendeve, prengavin ka të bëjë me misticizmin, me kulturën e vendit të tyre dhe kjo bashkohet dhe ribukur. Pjesëmarrës në këtë simpozium do të jenë përfaqësues nga Turqia, Hungaria e Greqia. Aktiviteti u krijua në vitin 2008 me iniciativë të Bashkisë së Korçës, e cila atë vit mirëpriti 32 skulptorë nga gjithë bota dhe nga Shqipëria. Në momentin kur të jenë realizuar 140 vepra arti, do të ngrihet Muzeu i Artit Bashkëkohor, i certifikuar në të gjithë botën.